Furtoret prizrenas janë të njohur po spitajkave të Ramazani që shijen e veçantja japin fara të zeza. Edhe toflia që janë një gatim tradicional i cili përgatitet në Prizren edhe në vende tjera të Kosovës, por që traditën e kanë nga Prizreni. Por Prizreni dhe toflia të këtij qyteti dallohen për shijen e këndshme dhe brendësia atyre që bëhet nga xhiza e njohur për përdorim të këtij gatimi, të cilat kanë shije të veçantë. Po kështu, këto fura dallohen edhe për gatimin e simiteve në specialitet që përdoren si ushqim sidomos gjatë festave. Të gjithëve na kujtohen simitet e femirisë që bëheshin nga maja qiqrës. Është e parushme sidomos aroma që merret shtëpia dhe gjithë lagja kur piqeshin simitet. Prizreni edhe këtë traditë kishte të veçantë. Emri topli vije nga fakti për bashkim, sepse i brumi bashkohet nga katër cepët e brumit dhe aty vendoset të gjiza edhe susami që ndryshe janë fara të shishme dhe të shërushme. Kjo ka dhe domethënien e faktit se topliat janë ngrënë në familje si dhe familjen e bashkuar. Prandaj dihet se dikur ishin toplia dhe halva si gatim festiv bashkë me simitet që bëheshin festën madhështore me këto gatime të veçanta e të dashura e të këndshme edhe në ditët tona. Lidhur me këtë dhe prizrenasit flasin më atë binim, kurse qytetarët për toplia i thanë RTV Besa si në gjdati nga Prizreni tregon se topliat janë kryesisht në sofra tona gjatë muajit Ramazan. Gjatë gjithë kohës, toplia sidomos në Ramazan janë të adhuruara, por dhe topliat janë një gatim shumë i adhurua në Prizren, ku edhe kanë rënj ky gatim i hershëm. Prizreni njëhet për toplia dhe pa dyshim se ky gatim e nderon se cilën sofrë të shtruar për shijen që e kanë.